E shtypi autobuzi, thanë se vdiq nga Covid, qeveria del blof me shifrat, mjekja shqiptare jep lajmin, si u zbuluan mijëra vdekje të reme. Edhe mjekja Nila Dokle ka bërë publike të plot artikullin mbi statistikat zyrtare të të vdekurve si pasojë Covid-19 në Britaninë e Madhe, si pas artikullit të Daily Mail. Deri tani, qeveria britanike ka gabuar me të vdekurit si pasojë Covid-19, duke regjistruar të paktën 4.000 më tepër se shifra zyrtare. Mijëra të vdekur nga koronavirusi do të fshihen nga numri zyrtar i qeverisë pas rishikimit të listave në numërimin e fiaskos. Akademikët zbuluan se metodat e shëndetit publik në Angli nënkuptonin që llogarisnin si viktim të Covid-19 çdo person që ndronte jetë pasi testonte pozitiv për Covid-19 edhe nëse kishte shtypur autobuzi dhe kishte luftuar sëmundjen muaj më parë. Ky gabim mund të ketë ndodhur në rreth 4.000 raste ose 10% e vdekjeve totale nga Covid-19. Ministri i Shëndetësisë së Anglisë pritet që ta deklaroj shifrën e re në fund të javës pas rishqyrtimit dyjavor që gjeti gabimin.